Situata e përshkruar mes Rogertit dhe Stenaldos ka ngritur shumë pikpyetje rreth reagimit të mundshëm të produksionit. Në formatin e Big Brother VIP Albania, çdo kontakt fizik që perceptohet si agresiv trajtohet me seriozitet maksimal. Çfarë është zarfi i zi? Zarfi i zi është një nga mekanizmat më të fortë disiplinor të formatit. Ai përdoret nga produksioni për paralajmërime zyrtare, dënime të rënda, përjashtim të menjëhershëm nga shtëpia. Historikisht, zarfi i zi është lexuar në momente kur janë shkelur rregulla thelbësore, sidomos ato që lidhen me dhunën fizike ose kërcënime. A rrezikon Rogerti përjashtimin? Nëse konfirmohet se ka pasur shtyrje të qëllimshme, produksioni ka disa opsione. 1. Paralajmërim i fundit. 2. Nominim automatik për eliminim. 3. Skualifikim i menjëhershëm. Vendimi zakonisht merret pas verifikimit të pamjeve të plota dhe analizimit të situatës në kontekst. Pse situata është kaq delikate? Në rregulloren e formatit, dhuna fizike konsiderohet shkelje serioze sepse rrezikon sigurinë e banorëve, ndikon në klimën e bashkëjetesës, dëmton imazhin e spektaklit. Reagimet e forta në rrjetet sociale shpesh ndikojnë në presionin publik ndaj produksionit për të marrë masa. Nëse produksioni vendos të dërgojë zarf të zi, kjo do të ishte një nga momentet më të forta të këtij sezoni. Tani mbetet për t'u parë nëse do të ketë një vendim drastik apo një paralajmërim zyrtar për Rogertin.